Kjo vizite Dačićit në Moskë është alarmante për I shefin e diplomacisë kosovare Enver Hoxhajn. Për të është shqetësuese vizita e ministrit të jashtëm të Serbisë në Rusi, në mes të luftës së Rusisë kundër Ukrainës dhe vlerave demokratike. Sipas tij, vendi kandidat për në BE Serbia është një trillim, pasi ajo është bosht I gjenocidueve kundër fqinjve të tyre. Hoxhaj vlersoi se të dyja vendet janë kundër një Ballkani demokratik dhe Ukrainës. Takimin e ngrohtë Lavrov Dačić që ka komentuar shkurt kryetari Komisionit për punë të jashtme të Bundestagut